Më lirë të shtjelloj analizën time. Ai do të themë është kjo. Mirë, po ai do ta bëj replikën e vet, nuk e ndalim dot. Ai mund ta bëj, por problemi është që unë nuk përmend asnjë emër. Qofse ai e bën, domethënë që ndihet brenda kësaj kategorie, unë nuk e di se bidon dihet apo jo këtu. Kur të më vjen fjala se tani po flisni për mua apo mua. Ja ta përfundoj. Ta përfundoj zonë çani logjikën. Dhe mi e bën se ela kërkon polemik, por në këtë rast unë s'kam fare me asnjë arditje as me njëri. E kam me disa personazhe. Duat debat të shëndetshëm, jo. Ela, e kam disa personazhe. Në dobi të publikut. E kam disa personazhe që janë të njohur, por që unë s'mund t'i përmend emrin sepse tash kam një parim. Po i përmend emrin një personazhi, gjithmonë i bën reklam, i bën publicitet, është situash e kanë favor, kështu që unë kam se abitë, po patjetër, unë kam se abitë në derë. Mund t'i përmëndi, ashtë fare e thjesht, mjafton të hapësh ekranet ose YouTube-i dhe i gjenë atje të gjithë. Po që të mos shpërndahemi shumë, se duke më dërprerë di mua pasa për paranteza, është gjuna se me e që thelë bina saj do thoshe me pak fjalë. Më dërprerë dhe vete në këtë rast? Jo, fare, më dërprerë ti, po ti nuk e ndjekë. S'më le ta çdo në fund, por është e keqe kjo Orlando, dëgjoj Orlando, është shumë e keqe sepse ti më the mos më shiko tani, unë do ta shoh arditin se e kam këtu në kraun tim. Po jo, pra sepse nuk duhet të kemi debat. Do të shoh reagimin unë. Mos krijon polemika false. Okej. Okay. Mos krijon polemika false. Ku un kam gjë me arditin ti, ti më njeh, ja them direkt. S'ka nevojë të ti bie nga Kina, e kupton? Mirë, si të mi nuk i kontrollon. Kështu që do vi momenti debatojmë. Kështu që do vi momenti debatojmë. Mund të mos debatojmë fare. Sepse un thash, un këtë çështje gjykoj vetëm politikisht. Dhe kur them këtë, por që në kohërat me vetën, se jam profesionist, kam vite në këtë zanat, unë të njëjtin qëndrim mbaj dhe për personazhe të tjerë që të cilët sot janë para burgimit, dhe që duhet ishin të lirë, të cilët nuk kanë vrarë në dijenin time dhe të mbar botës, nuk kanë vrarë njerëj, janë atje në burg për një arsye ose për sa arsye komplet të tjera. Komplet të tjera nga Fredi Beleri dhe komplet dhe që s'kan lidhje me drejtësinë. Shumë personazhe. Por mos i përmendu se janë shumë. Jo, nuk po ti kërkoj. Dhe që janë njerëz politikë ose ish krye bashkiak, ish ministra etj. Pra, nëse do të më pyesësh, do të bëjmë debat serioz. Kjo çështje shkalon, shkon për te Belerit. Përse bëhet? Po duash të hapim. Do ta hapim, dha të. Përse duhet kjo alibi? Përse duhet burgosur njerëz që nuk janë të rrezikshëm për shoqërinë? Pse duhet i mbash brenda në burg? Për çfarë arsye bën këtë punë? Se ka bler vota, ka. Jo, ela edhe një. Këtu e para një nuk është provuar fare që e ka bërë asnjë vot. Unë kam parë dhe audio dhe video, nuk ka asnjë frazë të Beleri që thotë i jepi lekët. Zero. Prandaj ky është një mashtrim dhe një neveri e paparë. Ai njeriu po mbahet brenda pa asnjë fakt konkret. Për këtë jemi të sigurt. Ja ta dëgjoj dhe po. Po, më fal, u zi ti jet prokuror këtu. Jo, prokuror jo, po i ka lexuar dhe ai. Po ja ta dëgjoj, ta mbaron një herë. Ta mbaron një herë. Po, okay. Tani, ai do thoshte si hyrje e kësaj bisede është kjo, që për te Belerit, se Beleri vuan personalisht, vuan familje ti, unë mendoj që kjo është një raport force që Shqipëria po luan me një shtetë fqinjë, me Greqinë. Kush do e fitoj në fund? Do të diskutojmë, në? Kjo mbetet për të parë. Këtu jam shumë kurioz të kuptoj, dhe shofë, Bëvaki fiton Tirana Zyrtare, fiton kryeministri aktual. Bëvaki fiton ata, cila do jenë pasojat. Mi, i kemi sa përgjigje, po s'dua të monopolizoj kohën e debatit, sepse... Do të analizojmë dhe atë pjesë. Pra kalon për te Belerit kjo histori, kalon shumë për te Belerit. Kalon për te Belerit kjo histori. Po që kalon për te Belerit nuk ka asnjë diskutim që Beleri... Dhe ti dhe i ke lexuar... Pa dyshim. Ato pjesë në përgjigje. Dhe gjithë i kemi lexuar.